Shë kushtënderuar të televizionit Malesheva, mirë se ne ardhët në emisionin Port, sonte të ftuar të radhës e kemi drejtojnë e urbanizmit, zëtri Islam Ranezi. Zëtri Ranezi, mirë se ne ardhët në studion e televizionit Malesheva, për ka cesh në emisionin Port. Mirë si e gjaj, i përgëzaj për emision. Fandet. Zëtri Ranezi, në javën e kaluar kemi pas të ftuar pjesë të asamblesë komunale, shefat e asamblezëve komunal në përjashtim të subjektit juaj, e cila zonja Bresha Krasniqi për hir të shikosëve të televizionit Maleshev, sepse disa kanë shkruar, disa njerëz pse nuk është ftuar. Arsyet ne nuk e dim, por kërkesën edhe ftesën e kemi bërë edhe me shkrim, edhe përmes telefonit. Kemi pas konfirmim që ka me ardhur, por nuk ka ardhur. Edhe atëherë s'kemi pas kë më, por arsyet panjohura për ne. Po kthehem e pata për seren para opinionit, po kthehem për juve. Sa për fillim kishëm pas dëshirë të na tregoni për hir të shikuesve të televizionit ton se drejtoria e urbanizmit, cilat sektor, cilën fush edhe çfarë mbolon, zotë Ranezi. Faleminderit. Ne si drejtori, me thënë drejtën, ne kemi pak punën më të vështirë në komunë. I mbulum edhe shumë drejtori tjera sa i përket investimeve kapitale, si në ndërtime të ulta ashtu edhe ndërtime të larta. I mbulum drejtorinë e arsimit kur të kanë për ndërtimin e shkollave, fusha sportive, oborrë shkollave, drejtorinë e shëndetësisë, tash e kemi rastin për renovimet e QKMF-s e shumë shumë projekte tjera. I mbulojmë edhe drejtori tjera, drejtorinë e bujqësisë, drejtoritë përkatëse që janë në kuvendin komunal. Ne si drejtori mirëmi edhe me leje ndërtimore, tash mirëmi edhe me legalizim të objekteve cilat janë ndërtuara para viti më herët, që nuk kanë mujtë të pajisen me leje ndërtimore, tash e kanë mundësin të legalizohen ato objekte. Nga shtatori vitit 2019 është i në fuqi ligji i ri për legalizimin e ndërtimeve. Zvenezi, so po mëni t'ju dilni balë punës suaj, duke logaritër që edhe hesni e përmendë dhe ju një drejtëri bukur të rëndësishme në kodrë të komunës e Malisheves, so po mëni t'ju dilni balë kësaj pune, ju si drejtar bashkarish me stafin e juj të cilin e vëhesni ju. Ne si drejtori jemi diku 10 vetë si staf, e kemë kogja shumë problem me dalë bol gjithë atyre projekteve, sepse janë sektore të ndane, mirë po, deri tash kemi arritur kogja mirë, me angazhimin e gjithë stafit, me gjithë problemet që i kemë, mirë po, kogja mirë kemi arrit tja dalëm. Kene bërë më shumë se 2 vite, pra fërësisht gati 3 vite që jeni në këtë pozit, o dhe si drejtërisë e urbanizmit, cilat janë projektet, puna që e keni kry, ju gjatë këti mandatë dheri me tani. Që me ndani projekte, ja vlerën të përmendën edhe kanë mbetur në kujtesën të uaj si prioritetet. Ne si drejtëri, në infrastrukturën rrugore, në shtrimin e asfaltit rrugë, në për shatra, dhe në për lojë, si edhe në qytet, ndiku çdo vit asfaltona mbi 25 km, të në 30 km, ashtu edhe kanalizime njët mbi 20 km, dhe 25 km, se cilën shatë trotuare njët, mbi 20 km trotuare kemi shtruar. Në treqinimi publik, rrugë me kubëza, e kemi përfundu kogja një pjesë të mirë. Ndërsa në pjesën e drejtorisë e arsimit, ne si drejtori kemi funksionalizu shkollën, e kemi ndërtu dhe funksionalizu shkollën në Bubovec, 2018 është lëshuar shkollën në Bubovec, po ashtu është lëshuar edhe shkollën në Bardhë dhe Ladras. Të dyja kanë fillu mësimin në Bardhë dhe Bubovec, ndërsa në Ladras, për shkak të inventarit e ndë nuk ka filluar mësimi atë. Kemi filluar shkollën në Panërc, edhe në bazë kemi disa probleme atë me buxhet, mirë po ndërtimi i vrasht është përfundu dhe disa pjesë të brendshme janë përfundu. Si e prima. Zotri Ranezi, kur e përmendët që çdo vit, me ndu në 2 vitet apo 3 vitet që qeverisni ju, nga 30 km rrugë, apo gjatë tërë qeverisës së nismës në komunë? Gjatë
Unë po foli gjatë këtu dy vite. Mirë, po njëjtë ka vazhduar edhe vitet e kaluara, sa sigurisht. Do nga kjo bidele që 7 vite, nga 30 kilometra, 210 kilometra rrugë mirë shtum në parafërsisht ashtu. A keni hasur, jeni drejtori që keni të bëni me projekte? Zakonisht kjo. A keni hasur në vështërsi numeratimin e projekteve, kur e shohim që nuk kanë të bëjnë vetëm me kodër të kuvendit komunal, po ka të bëjnë ndoshta edhe projekte që prej qendrës, prej nivellit qendror. Si ka shku kjo punë në hartimit të projekteve, miratimit tyre? Na, nga nivelli qendror, fol dhe pushtetore që kemi pasë në pushtet atje të nismes, në kryer me zotrin Fatmir Limaj, kemi pasur një përkraje ko gjatë madhe me investime kapitalin nga nivelli qendror. Si në rrugë, i kemi rrugë që i kemi asfaltuar në përshatra, në kemi transitin ose unaza që i bja rrëth qytetit, banim, qendra banimit social, inkubatori biznesit, shtrati lumit Mirusha, që kemi disa probleme prënësore, aty nuk po me vazhdu punën si që duhet. Kemi tash edhe kanalizimin që lidh fshatin pe fshatit Mleçan, Pllëqicë Mleçan, deri në fshatin Bukull që lidhet me kolektorin kryesor, edhe shumë e shumë projekte pe nivele qendror kemi pasur këto dy vite. So keni pasur vështërsinë, sepse dështëm e së dështëm, duhet me bo një projekt, duhet me qenë aj projekt të cilët miratohet, a keni pasur vështërsinë këtë drejtim, apo shku vetëm? Në vitin 2018 kemi pasur një kompani të jashme për hartimin e projekteve, në kanë ndihmuar shumë, është bërë projekti detal, me ato kemi konkuru dhe projekti vetë janë duke realizuar. Në 2019 kemi pasur probleme me hartim projekteve për shkak të ankesave në fazë prokurimi. Ta shpresojmë që 2020 të kemi një kompani, sepse nuk po mund me adalë si drejtori për shkak të kohë një bugjeti madhë është për me dalë me artu projektin e për shatra dhe me të ndërru ato. Pas taj prapë me mbikëshyrë nga si drejtori. Zotëri Verenezi, nëse gudzoj, pak po hopëm bisetën, të them që është një drejtori që punën pak sa me presen nga drejtërit e tjera, ndoshta më shumë ti, për faktin që janë dy presione që shihen më shumë ti, ndoshta mund të mëtejnë edhe gabim. Është presioni qytetar që çdo herë kërkon punë miratimeve të projekteve për jetesën e tij. Edhe nëse nuk mund të përjashtojmë edhe presionin e bizneseve, firma biznesore, me ndikim godër të subjektiv politike, qeverisë, kene hasën në vështërsin këto dy presione edhe cili në gjofta janë, cili ka qenë presioni që ma shumë ka ndiku të kjo, apo s'kanë qenë fare? Tek presioni qytetarë, në vështërsit i kemi në situatë. Ashtë presion, po, ashtë presion pozitiv. Po, pozitiv, për shkak që kanë kërkesat më dhaja dhe në proporcion me buxhetin nuk po mund me realizu gjitha kërkesat e qytetarëve, ndërsa të kompanit projekt, që ekzekutojnë punimet në kështë që kemi pas presion kështë dhe. Kur e ka pas keq, nuk e kemi pa. Nuk ka raste që kanë bëjt shumë projekti pa pranim teknik, për shkak që se ka punu se është du. Po, për morin e punës, zakonisht, shpesh her akuzohet me vend dhe pa vend, akuzohen që e morin firmat të cilat kanë ndikim në subjektin duaj. A qëndrën kjo apo? Ja, se besoj për shkak se ne nuk e udhëheqëm prokurimin, është sektori veçantë. Ju si drejtori nuk e udhëheqni prokurimin. Por e udhëheqin subjekti juaj të cilën udhëheqni. Na udhëheqëm komunën Malshajës, mirë po sa i përket tenderimit janë kriteret, ato çmimi më i lirë, nëse i plotësoj kriteret, çmimi më i lirë e fiton tenderin. Kush e bën mbikëqyrjen e punës që krijon nga ato? Ju apo në teren po punon? Na, si drejtori po. Zotëri Renizi, ne kemi hasur shumë punë të cilat vrehen me një kualitet jo të mirë. Çka po ndikon kjo? Po ndikon që firma biznesore po është më fuqishme se vetë drejtoria e urbanizmit, po ndikon që çmimi më i lirë po është
në këtë drejtim apo çka bën dikon? Soj përket po, çmimi më i lirë ndikon shumë. Soj përket më ndiku firmën drejtorinë e urbanizmit i jo, për shkak se në si drejtori ato çka kemi mundësi me barë si mostra, me konstatu që është në rregull ose s'është në rregull ose cilëtimi mirë ose jo. I marëm, përshka unë e kom kërku dhe për kryetarit që ta kem një laborator për mostra, me testu mostrat, me bëma testet e mostra, si të asfaltit, si të kumza, si të gjypa të kanalizimit. Përshka që nuk pedim kualitetin me syna, kur përshtruat asfaltit për shumë. Ta një mas një pjesë e ka një garancion një vjeqarë, nëse prishet që e asfalt, brenda një vitit, ne i dërgojmë email shkres kompanis dhe pa, del e, dele promisionat fjesë. A ka pas raste që i kene ragu firmës të cilë nuk e ka këtë punën mirë, po, edhe o këti, cilë është? Kemi disë raste që i kemi bërë shkresa si në tretuarë, si do masë dhe në asfalt. Ta është edhe me ndumë para se me përfundu a fatin një vjeqarë që e kanë firmat për pas përfundim, pas pranimit teknik projektit, me dalë edhe i herën disa projekte me vizitu, nëse ka defekte, mi e bërë shkresi me orë me promisu edhe herë. Sa e një kënjohë që me punën që përkryjet, me kualitetin e punën që përkryjet, me përgjësin të drejten, në Malishajrës si drejtari e urbanizme? Jo, shumë i kënjohë që më përshkak që për me kualitetin, jo vesh në komunë të Malishajrës, po në si cilën komunë, edhe në ministri edhe në qeveri edhe këtë dush, kualitetin nuk është bashkë si duhet, si të mos të asfalti. Të shtresat e zhavorit në e bojnë matin e tamponit, gjitha parametrat dalin në regull, por asfalti, si të mos të bitumeni, është një komponent që e lidhë dhe asfaltin. Atë të piqesin pak po mdohet atje dhe tani po mbetit si përës pak asfaltit si për e në ujë tani për prish gjatë dimre, gjatë sezonit dimrore, në gricët. Dhe Venezi, drejtër, keni pasur ne ma herët në studion këtë pikrish ku jeni ju edhe për fatësës të subjekteve opozitore që veprojnë në Malishejë, edhe këta kënë hudhë një vargë akuzash ndaj kuvendet komunale, po sa qërështë keni qenë edhe ju si drejtori e urbanizmit, nuk e dje keni për cilë këtu intervista, apo ju i kemi pas për fatësës të, si që përmenda në fillim të emisionit, përfaqësues të gjitha partive politike, duke fillu nga Partia Demokratike Kosovës, Lidhja Demokratike Kosovës, Vezvendosja edhe OK. Të gjithë kënë hedhë akuza, të cilat kënë gjithë akuzat, ma shumë të në drejtimin e drejtërisë së juj. E keni përcjel këto emisione? Apo jo? Unë është drejtëria ju në përshka këtë punëve që i ka si drejtëri. Opozita ka drejt me kritiku, disa kritika janë me vend, disa janë pa vend. Ne shka po mune me punojna. Shumë, ka herë dalëm edhe jashtë vetës, besa edhe shtonën, dilën, ka herë mas orarit, veç me shku puna mirë, mirë po problemet, së po mune me ndalë, nështë të bashkë. E keni po në të njëre në emision për këtyre? Jo, me të në drejtën jo, se... Mirë, ne po ju kujtojmë edhe po fillojmë me radhë, po po më bashkë bisedim tani. Një ndër çështje të tyre janë ngritur, kjo ka qenë që shumë kompani menaxhojnë apo menaxhojnë ndërtimin njerëz me ndikim në subjektin e juaj. Pastaj kanë ardhur akuzat të ndryshme për shembull që kanë pasur se përmend edhe jo shkollën në Panërc. Çka është kapur me atë shkollë edhe si po ndodh? Edhe në kuvend komunal shumë është full për këtë shkollë. Aty është pak problem me parcelë, edhe pse në parim kryetari edhe pronari parcelës janë marrë vesh që të ndërtohet aty shkolla, një pjesë e parcelës del private. Si janë marrë vesh drejtën? Verbalisht. Verbalisht. Kështu me shkrim kur gjon erë, se di, nuk e di, nuk jam kontaktim po vesh pas fjalëve të kryetarit. Shkolla është ndërtuar ndërtimi vrasht, do thash, edhe herë. Është një shkollë kogja e madhe, plëcen kërkesat e shatit, dy shatra rrët edhe pa nërës, edhe besoj që tash të ndohet një budget përshka këtë meremetimit të ati objekte, së ndërtimi vrasht veç ka përfundu. Ku ka shku, dhere, ku ka shku në këtë drejtim, sa është bërë legale, legjitime, ndërtimi kësaj shkolle në një prunë private? Nuk e di, me të drejtë, nuk e di dhere ku ka shku. Besoj që tash do të qiten sa në letër edhe të nërshku në nga pronari parcelës edhe nga kryetari edhe do të vazhdojnë
merremetimin e së shkollës. Kemi pasë pashto të cilët kanë gëjtur ndërtimin e rrugës periferike mini tranzit Lagja e Vesela i Bani, e cilë është përfshin në raportin e juaj apo ende, ndërsa ata akuzohen që qytetarët e Malishevës e din që nuk ka mini tranzit Lagja e Vesela i Bani. Prafërsisht këtu i kemi edhe. Kështu e kanë prafërsisht po parafrazoj. Lagja e Vesela i Bani nuk është realizuar për shkak të rrugës, që është në disa vende shumë ngushtë. Është diku do vende është 2 metra, diku 2.60, nuk e plotësohet kushtet, e në shpronësim nuk kemi mundë me hyrë nëjë si kuvend komunal për shkak të e dishë të besaj e dishë puna e metrit 4 orë sa kushtet në Malishevë. E nuk kemi pasur budget që të bënë shpronësimin të asaj rrugës. Këtu e ndo mjetet, sot 493.664.57 €, ku e në shku këtu mjetet e cilat ju është dediku kësaj rrugë, vini tranzitit? Ka shku në projekte tjera, ama aja nuk ka mund më realizu. Në këto nuk isha pas qef me hionet personalisht, unë si kam bartë mjetet për një kodin, kodin tjetër. Kush i ka bartë, drejtër? Nuk I kanë marrë nga sektori ju, i e po figurojnë që janë? Po janë shku në sektor tonë, prap. Sektorin ju i po, po kë është në ndërtu. Pastaj e kam grit një qënështje, që është rregullimi i shtrotit të lumit Mirusha. Çka më ndodh me këtë? Thash edhe në fillim, rregullimi i shtrotit Mirusha faza po është diku 510 metra, e financuar nga Ministria e Mjedisit. Mirë po, për shkak të probleme pronësore, kemi probleme pronësore, deri diku kemi shkuar në 200 metra me rregullim shtrotit. Kemi marrë deri te ora që në qendër këtu në Malishevë. Mirë po, nuk po mundem për shkak të probleme pronësore. Edhe këtu janë do mjetë e NDVU, janë 298.294 €.81. Për këtë rregullim jo, për shtratin Mirusha në banë është ta. Rregullimi i shtratit të lumit Mirusha nga ura mohë në drejtim të mini tranzitit të rëtë arë rrugu. Rregullimi është i shtratit është në regull, në është rrugt për rrës shtratit Mirusha, për rrës lumit. Pastaj, drejtër, këtu e kemi që e kemë gritë se qështja, po flasë me fjallë të asamblezve. Është aneksi në shkollën fillore Ibrahim Mazreku. Bile bash e kom parafrazua dhe kom thonë që mos keni menu për salt sportit, por këtu shkruan aneks. Aneksi i shkollës fillore Ibrahim Mazreku 107.000 €, nëse zgaboj. 169.586 €. 169.586 €.29. Unë me sot di, nuk jam djeni bash i pilot. Asambleja ka marrë vendim për ndrym të këti kode, i ka barë diku tjetër. Për shkak se shkollën me aneksin e ka marrë përsi për Ministria Arsimit të ndërtaj. Po si është mundër, zëtre Vrenezi, me ndryshu asambleja edhe me akuzu asambleja drejtërin? Nuk e di sakt, thashtë si nuk e di sakt. Mirë, po me sot di është, e di që vendimin e ka marrë asambleja komunale në barë diku tjetër. Po sakt se di. Për shkak të thashë edhe herë ka marrë përsipër Ministria e Arsimit, është një shkollë duke u ndërtuar, një shkollë gjigante mbi 2.5 milionë € diku me gjithë shkolla për me sall sportit, me elemente për cilësi, fusha sportive, gjithçka është një shkollë vërtet gjigante kjo. Po, ka aneks në Ibrahim Mazrek që ka filluar më ndërtuar. Ky aneks i njëjtë emër është duke ndërtuar te ofër komunës atë. Po, Ibrahim Mazrek. 169.000 € është shkolla, kjo është shkolla e re, nuk është aneksi Ibrahim Mazreku. Po, një të emër. Na kemi menduar që me këtu kuvendi komunal të financon një aneks. Mirë, për thashe dhe herë, për masë e ka marrë përsi për Ministri e Arsimit, kuvendi komunal nuk i ka dërgu këto mjetë të diku tjetër, me një projekt tjetër. Në cilin projekt? Nuk e di. Drejtari, jeni drejtari drejtërisë urbanizmit, edhe besoj që i dini ka cilat projekte i menaxhoni dhe i shqyrtoni. Tjetër element është, apo tjetër projekt është kanalizimi në Lagjën e Re. 58.091 €.48. Kanalizimi në Lagjën e Re. Po, aty kemi kërkuar një herë ta kemi një projekt detaj për shkak se e dini se janë parcellat e ndonë aty nga 4 orë e gjysmës, apo. Projekt detalë të përfshi gjitha parcelat,
dhe ku do të shprozat e kanalizim, nuk kemi mund më realizu përshka këtë mungesë projektit atje. Edhe një element është që kanalizimi në rrugën Mollë Selimi Marali Është përfunduar është kanalizimi përfunduar. pra. 14.786. Nuk po, është përfunduar 700 metra. Ja, e ngetëm këto qështet të cilët asamblejistët janë pjesë kuvendit komunale, ove kënë ngritë se qështet pa të më dëshirë me i diskutu. Zëtëri Vrenezi, cilën është puna që po bëni ju edhe në kodrë të kësaj sa po më nemi u dollë balë qytetarëve në kërkesat e tyre edhe apo ndrojnë dita ditës kërkesat e qytetarët për një jetë më të mirë, për një jetë më urbane, më qytetarë. Po, ne si drejtori në fillim në vje projekt bugjeti për asamblejës komunale, ato morëm dhe dolim të rëmë për përgaditin e paramasave dhe paralogarive. Kërkesët tash, më herët, kërkesët kanë qenë për një kanalizim, për një rrugë tash, kërkesët veç të lukësit kanë njësë për ndryshime publike, për parqe, është vërtet për rrujtje të ambientit, është parqe, të ndërtimi parqe, kërkesët ndërtimi në parqe, në fshatin Marali. Fshati Bellanice ka bërë me vetë financim një park vërtet fenomenal atje edhe mirë mbajt shumë mirë. Ta shikemi edhe disa ndërtime të porsheve në si për vitin 2020 edhe në disa fshatra tjerë. Edhe po, për një jetë më të mirë është, kërkesat janë për një jetë më të mirë. Si po i merrni kërkesat nga qytetarët? Si artikulonin në projekte, dhe më thonë nevojat, si i kthenin në projekte, si vinë këto kërkesa? Thash, këto kërkesa i drejtojnë edhe neve, edhe drejtorisë financave, edhe kryetarit, mirë po edhe asamblesë komunale. Ne i drejtojmë kërkesat e qytetarëve edhe asamblesë komunale, edhe ata i inkorporojnë në projekt buxhet, pastaj ato vinë te na prapë dhe dalin në zbatim. Pra po lidhë me Asamblea Komunale, ata një ndërakus tjetër kanë që projektet e cilat ne e kemi bon dëgjimin publik të bugjetit, i kemi marrë nevojat, kërkesat e qytetarëve të malishevës, pushteti qeverisës komunal po i devijen projektet e tona, që po më dhëmë në disa shambuj. Si arsit të rëmë të? Për këtu edhe është arsye mirë, po për këtu që vitin 2019 është bërë projekt bugjeti për asamblesë, nuk e di që kemi deviju në i projekt kështu. 2018 në këne 2018 janë këtu projekt, nuk janë deviju, po s'kanë mujtë më realizu. Ndërsa për 2019 ato shka për në shamën në rrugë, në asfaltimin e rrugës, me emër të rrugës, e kemi shkute që e rrugë, kemi po paramasën dhe është realizu. Kemi pas disa probleme vitin e kaluar me program për shkak të ankesave të operatorëve ekonomik. Na kanë vanuar shumë projekte në trotuare vitit kaluar, s'kemi mundë me fillu as një trotuar për shkak të vonesave në ankesa në program. Rrugë me kubza njajt e kemi. Çka po ndodh kjo që po vanohen, për shembull ka pas raste me buxheti miratohet në fillim viti, të rrit miratohet, Po. edhe projekti fillon diku nga fundi i vitit. Po Bile bile thash ndoshta me hezitim edhe një javë, 2 javë para vitit të ri për me zë pjesën. Ka ndodhur raste të tilla? na e bona projektin fillim vitit, po miratu buxhetin qendër në komuna me bazë zotime. Kur bëhen zotimet ne zhvillojmë procedurat prokurimi edhe por del të ndërë të ashtë për pej kostës të ndërit sa so merë kohë për më hapë ofertat. Pastaj po ankohen firmat, për kanë drejtën më anku firmat, po mëna që i pare së është në regull me letra dhe shka dhe po vënohen qështu. Një ankes për ti merë kohë, një ankes në OSHP i merë kohë diku në bi një muaj, 2 muaj ditë. Zotri Pjeder, kisha pos dëshirë ne këtu e kemi një raport e nëzero nga dhe poqja komunës, një raport të punës për judës vitit 2019. Është një raport e cilën ndërtimi e asfaltimi 27 km rrugë lokale, nuk po lexoj gjitha, po çka e vrejta dhe çka po është këto që është diçka në mënyrë jo konkrete. Apo ndoshta këtë qytetarët, është kjo edhe për qytetarët, është diçka që nuk përkën fort me realitetin të cilën e prejkën. Pa marrëm shembol,
Ndërtimi i asfaltimit të rrugës 27.21 km rrugë legale. Këtu nëse qytetarë të Malisheves po në mungojnë cilat rrugë mjë ndërtu me pa. A është dash më përfshin? A është dash më përfshin këtë raport? Apo jo? Në raport jo, për shkak të volumet madhë. Në volumet madhë të kujtë? Të raportit. Një po në si drejtori... Raport i kohë 3 faqe. Jo, jo, po mëndaj kështu nëse inkorporohen, po mëndaj me gjitha me anë. Me... Për shkak se edhe projekt buxheti është publik, edhe atë vrejnë që mundet më posë dhe truga janë asfaltuar që truga. Me emër edhe sa metra janë asfaltuar në truga. Ndërtimi i shkollave tani më është bon edhe gati për fundim e thatë edhe jo që është. Po është diçka që t'eshta me ngrit, po ka rast të drejtar që shkollat të ndërtuara për s'lufte, po dalin jashtë përdorimit për një periudhë 20 vjeçare, po fillojnë shkollat të ndërtuara prapë. Që ka pëndohën që fenomen? Me të drejtën kë kërkesat, ne qytetarët e kemi kërkesat pak të mëllaja, vede. Është ndërtu në shkollë me një fshat, me një periudhë urgjente, dhe vishë sa me strehu në zanësit, besoj. Tani problemet kanë fillu në atë shkollë me rrjedhjen e ujit, me shumë gjëra që përcjellin, për shkak se çdo objekt do mirëmbajtje, mirë po na nuk e mirëmbajnë afërt. Ne si qytetarë po flasë, si qytetarë po mendoj, jo si drejtori. Edhe kërkesat për shkak të rritjes numrit në zonëzve, po nuk po kërkojnë aneks qytetarë, ose një fshat po kërkojnë shkollë të rejtë, tani po hënë projekt buxhet, po inkorporohet në projekt buxhet një shkollë e re, dhe ne si drejtori do të me zbatohet projekt buxhet, me ndërtu shkollën. Ta shumicën, i shkollave që kanë përfundu... So shkolla janë të në, nëse keni informacijan, të ndërtuara pas luftës, apo so shkolla kanë betër nga para lufta në komunën e Malisheves? Nuk e kam këtë informacijan. Para farsisht. Për para luftës, sila shkolla kanë betë. Në qeverisin e nisë mësë dikumbi, pas më shkolla e maru të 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 më shkolla. Edhe një 5 majtë në qeverisin para prake, 30. Kështu, pse po them këtë? Në këtë raportën e punës së vi po shohim që 16 shkolla janë renovu dhe riparu objekte shkollore. Besoj që nuk janë këtu 16 shkolla të ndërtuara para luftës. Jo. Edhe apo na shkon neve gjithherë ndërtë renovë ripara. Ndërtë renovë ripara. Thashë edhe më herë se çdo objekt do mirëmbajtje. Nuk do të thonë se ndërtojmë dhe riparojmë në mënyrë gjenerale një objekt. Mundën një qeshme, një bateri, një shole, një diçka që ka prishin zonësa që janë për dishmërije. Me lyu objektin. A në për një qeshme, apo për një diçka efekt, a hën kjo në raport të punës? Po jo, ashe, po përmenoj, kur të him në raparimit e shkollëve, thajën drejtare do të mënru dyrt, më lyu tërsisht objekti për shkak të... Po nëse thajën drejtore të regulohet tërsisht objekti, atër njëve në den, që në kodër të kësaj 16 objekte shkollore vetëm vitin 2019 në pas të raport që keni nxerë jo 16 objekte shkollore janë riparu 16 janë edhe disa tjera tash për këtë vet besa janë që kanë më riparu thash regullimi banjo lyrja objekte të brendshme ndrimi dyrve ndrimi inventarit ka pak dyshimet. Në është diska dhe interesantë dhe prapë dhe diska tjetër në raportin që e keni nxerë, është rërvinimi sistemi të nxeve që ndruar në 30 objekte shkollore. Që kanë më kuptan kjo? Po, diku kemi probleme me kaldoja, diku kemi... Në 30 shkolla? Po, nëse cila shkollë do më mbojtja, thashtë, thone. Më mbojtja dhe renovimi dalojnë? Po, më mbojtja, renovimi nxeve që ndruarë. Diku prishet një ventil, diku prishet një radiator, diku prishet kaldoja, diku se nuk i rrin gati edhe motor teknik. A mor në të 30 shkolla, sa shkolla e ka komuna Malisheves? 39. 39. 30 shkolla, edhe 16 këtu nëse i përfshim. A renovimi i nxehmës së ndruar ka di veçantë për renovimin e objektit. Domethënë duhet çdo herë, duhet çdo herë. Sapo kanë pasi po bënë këtë renovim, sapo kanë ambient ngrahtë në zënë tonë. Po që tash, besoj që kogja mirë është regullu puna e nxehmëve qendrore.
kemi pas problem me pagarosh, nuk ka pas nxemje qendrore tashmë në program me për eficiencë për 5 objekte publike, por mirë po e kanë përzgjedhur shkollën e pagaroshës. Kemi rregulluar nxemjen qendrore, kulmin, drejtoret. Është program shumë i mirë për eficiencë. Kemi përzgjedhur edhe gjimnazin që kemi fën objektin e komunës vjetër, shkollën e pagaroshës. Zotë Vernezi, një element apo një projekt, një punë që është që është duke bukur kapitale është edhe objekti banimit social. Një edhe në këtë drejtim ka pos akuza nga kënde opozitar lidhe me këtë. Qka unë ka ndodhë me të edhe si ju përgjigjin këtyre akuzave të cilë këmë tonë që këmë tonë versionet e tyre. Si objekt, vërtet është kapital, mirë po shumë është në shërbim qytetarëve, qytetarë që janë në gjendje sociale. Strehon diku 44 familje aty edhe projekti ka përfundu. Tash veç faza, është fazë që i përket drejtërisë shërbime publike për zgjedhjes së këtyre familjeve. Ne kemi pasë ndërtim të objekti dhe e kemi përfunduar. Ka pasë intervenime nga inspektoriati ndërtimit apo policia ekonomike e dhimore lidhën me këtë ndërtim? Nuk e di, nuk e di. Musë sun ka informu për kështë. Si po qëndran Malisheva me ujësielës e përshinje dhe këtë sektor ju ndërtimin ujësielës? Ndërtimi ujësielësit e kemi pos ndërtimi rezervuarit në shatin Sinek, cili do të besoj që do të funksionalizohet shumë shpejt për shkak të pompa ka mbetur tash, është përgjësia hidroregionit. Mirë po, ne këtë rezervuar do të furnizoj diku në 12 shatra të komunës Malisheves. Kemi problemin edhe me shatin Pagarush, Goreq, Maraliqi, s'ka në ujësielës. Po të shati Drogobil furnizohet nga pak e shatit Magjar. Besoj që tash hynë edhe në shatin Janë Qest, ujësielësi. Si vjetë kemi para porën edhe shatin Astrazëm. So shatra janë të cilët nuk kanë farë ujësielës dhe nuk funksionan farë ujësielës? Nuk e di se nuk mirëm na me këtë, është shërbime publike dhe hidroregjone që mirën me këtë punë. Thash e keni parapo ju si ministri, si drejtëri, më falni, si drejtëri e urbanizmit. Element tjetër, drejtër të raporti punës, janë, thash, disa gjëra që shpimi puse për hlëmtime në fshatat e Meqin, Barë, Marali, Kravasari, Lapqev. Është në kodrë drejtëri si juj? Po. Mirën me këtë punë ju? Si drejtëri? Në bon paramasën edhe e mbikëshyrën. O shpim mune me matë vetëm thelsinë dhe gypin në ndërsa kjo është raport i vitit 2019 që përmenën pa morëm shemëll Maralia. Maralia sa po ma tha që nuk ka ujësielës. Qka ka ndodhë që këtu në raport është shkru që shpimi është? Ka ndodhë disa shpimi e kemi valentim. Nuk ka pasu. Nuk ka pasu, jo, s'kemi pasu sukses. Kryetarit, për thamë kështu, kryetarit i këmë thonë nëse mune me boni rezervuar shatin nga Irak. Edhe me furnizu edhe fshatin Maralisë. Për shkak që Maralia është pak problem se nuk mundem me furnizu për jashtë një fshati tjetër. Drogobili s'ka ujë, Pagarusha nuk mundet me orë më ngjit deri kanal ujë veç me ndërtu edhe për atje në rezervuar, por se ti s'ka ka kapacitet për furnizim edhe për fshatin Maralisë. Është pak vetëm bane nëse mund me bane një projekt, nëse kemë përkrojnë e kryetarit në si fshat. Masi jam edhe i fshatit Marali, me ndërtu me rezervuar fshatin nga Irak. A duhet me qenë drejtori një fshatit për me ndërtu? Jo, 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 po me nevoj, ma dhe ojë, nevoj, që është. Mediate është për ujë. Zotë Benezi, kur hymë në vefoqin e komunës, e pomë që jeni në drejtorit, që ndër të parët e keni bërë një raport të punës për vitin 2020, që mungojnë shumica drejtorive tjera, ka edhe 2-3 drejtori, por ju e keni edhe një raport të punës që keni mendu që është për planin e punës për vitin 2020. Kisha pas dëshirë me bisetu edhe lidhër me këtë, që shpesherë ndoshta s'ka parë keni para po për vitin 2020 edhe cilat janë prioritetet e juja për këtë vitë. Ne do të mundohem të zbatojmë në përpjekësërisë. Kisha me thonë mirë po është pak probleme me zbatu gjithë projekt bugjetin për vitin 2020.
për shkak që i kemi edhe disa borxhe të vitit kaluar që nuk kanë trashëguar në rrugë kanalizime, trotuar, rrugë me kuza. Por besoj që do t'ja dalim, po e di që është kohë vështirë. Kjo pyetje nuk është për juve, po është për kolegun e juaj, drejtorin e drejtërisë ekonomisë dhe financave, që edhe në këtë drejtim ka pasur akuza që komuna Malisheves është shumë borxhe ndërmarrjeve, bizneseve, ekonomive të tjera. A kështë mundur të diska në këtë drejtim? Jas, jos. Thash, është pyetje për drejtërinë e financave, po kemi po ose kemi nga asamblesë. Na kam thonë çka. Një element që e kam vërejt, ndoshta edhe nuk jam kompetent këtë drejtim, po është diçka që ka rënë në sy, ndërtimi i serave bujqësore për fermer. Po. E përfshin edhe këtë? Po, edhe këtë thash edhe drejtorinë bujqësisë përfshin në ndërtimin e serave, kemi ndërtuar diku mbi 50 sera nëse s'ka bëj. 10 shtalla për deri në 10 krer lëp, nëse edhe ato i kemi ndërtuar. Kemi edhe këtë drejtori. Në kodrët kësaj drejtoria bujqësisë, ku mbetet? Na e përzihen, këto është e përzihen ata sa persona, e bon përzihen e persona që kund të ndërtohet sera. Ne si drejtori shkojmë të ata persona dhe marrin paramasat për një serë, edhe e pojmë paramasën, e qesëm të ndërë dhe mbikëqyrëm ato sera si ndërtohet. Një element që kemi vrejt në raportën apo në planin e punëve si po bojnë drejtorit, është këtë në regull ndërlidhja mes drejtorive njëra tjetër, por në të njëjtën vend shihet i njëjta punë, edhe në këtë drejtori, edhe në drejtorin tjetër, edhe mund ndodh 3-4 drejtori e njëjta punë. A është një farë lloj rivaliteti mes drejtorive, mes drejtorëve, apo është për opinionin, për qytetarin e Malisheves që drejtoria urbanizmit ndërtimin e serve bujqësore për farmer, drejtoria bujqësisë nuk e kesh planin e punës në Vefoqes, po në Vefoqet komunës, ose drejtoria financave e ka këtë edhe, sepse edhe ajo ndonë mjetë, drejtoria bujqësisë thëtë serat në të kojnëve, edhe drejtorin e urbanizmit për shumë që prapo mirët me sera bujqësisë. Qëka ndodhë? Thash, nësë drejtori i shërbim ta në drejtorive me rritët i marrin ato, na i bom ndërtimit e kajtë funksionalizojmë. Këtu po shumë që është plan i drejtorisë e urbanizit. Po të thashë edhe na i bom në paramosat edhe i bom në mbikëqyrë në këtyre sera. Dhe i funksionalizojmë. Realisht projekti cilës drejtori i është, po nëse marrëm e përqindje të cila pëshër më shumë, apo duhet më shku ndërtimi sera bujqësore për farmer, drejtoria ekonomisë e financave, e bujqësisë edhe urbanizit. Thasha dhe na, unë e kalzova procedurën se si shkoj po. Na e bo në ndërtimin e këtyre, bëkshyru në ndërtimin, se është kompanija që e bo ndërtimin e sera për fermer, mirë po na e bo në paramasën edhe bëkshyru në atë projekt e funksionalizojmë atë projekt si projekt. Në pranim teknik e thirëm e morëm e një përfaqësues ose një zyrtar të drejtorisë së bujqësisë që të marë pjesë në pranim teknik të ati projekti. Nëse shohëm planin e punës për vitin 2020, e shohëm një plan që s'po ku kështu që e keni shkru angazhim teren, bikqyrëse projekte në teren, e shohëm bukur mirë në çdo muaj që kanë zyrtarë që janë të angazhuar në teren. Më përpara drejtore bisedum me faktin që po jemi në teren edhe po bëhen punët, duhet ta pranojmë në realitet, nuk po bëhen cilësinë më të mirë. Çka po ndodh? Zyrtarët e drejtorisë së urbanizmit po janë teren të punët që po kryhet, nëse po janë teren. Në tjetër anon, kualiteti po mungon. E thash edhe më herët, nuk mundem na secilës kompani nuk mundem ne të kryt. Çka po? Po këtu po avërsisht. Po, e shohim në çdo mund, çdo ditë në im teren, po për shkak të volumit të madh punëve, edhe shumë e shpërndarën në për teren, edhe për shkak është një problem pak që e kemi diskutuar të gritori puna veturave, po ka njëherë dole me vetura private në përshatra me mbikëqyrë punët, përshka që s'ka vetura zyrtare i marrin zyrtare tjerë. Kemi kërkuar me gritori që ta kemi si drejtori në një vetur, edhe t'jemi për dit në përsi cilin projekt,
edhe pse s'mundem me mbulosit me një ditë të krejt projektet. Mirë po t'jem s'poko në erë në ditë me një projekt shtu. Drejtër. Cilësia, të cilësia, thashat më herët. Nëse shumë të ashti, sa renovimi e në bon pas luftës, sa punë e në shbon për zdyti, për strejti, sa rruga, sa trotuari, sa shkolla, sa kanalizimi, po besë që ju një vetur dhe të rrisë urbanizmit, po një vetë vetura ja, bukur të mira, i kesh kërsy me qenë ma ofër punës të cilën po bëhet. A është puna pikërisht kjo mungesa që po jemi, apo po del që, po flasë një njërë hipotetike, a, po del që kur po morin tenderin firmat e fuqishme, pak sa po e mbesin e ije këta dole zyrtarë komunën? Thash edhe herë, për çka i përket drejtorisë urbanizmit, ne si drejtorimi unohemi me mikëqyrë, sidomos te rrugët është problemi, edhe te kanalizimet ka herë pe kem problemin, se në disa terrene edhe kanalizimi nuk po është let i punuar atë për shkak të gjendjes në terren. Edhe te rrugët kërkesat janë mëdha. Në herë si fshat për shembull në Lagja kërkon një rrugë që gjithë qysh më quhet ja me asfaltuat rrugë. Kur dalëm të rënë, në ndrojnë trasejnë për shkak të pruna private, jo mas të hinë temën, jo mas të hinë temën. Tani, kur pëndrojt traseja, nuk janë gjeshtjet e mira, sikur në fillem, sikur rruga ekzistuese, kur të bëhat gërmimi dhe shtrimi i shtresat. Apo ka rast që puna që përkryhet nga detyria urbanizmit me ndiku harta elektorale subjektit? Jo, seriozisht. Nuk më po asë i rastën, edhe nga më në krytarit, për shkak që me një lagjë nuk më në mi po skrejt subjektit. Krytarit është përfaqësit gjithave dhe përgjithsin e kodë vetën e dhe tyren e vetë, por njërë më konkrete, se cila drejtori ka ato punëtë dhe përgjithsit. Ka rrasë që shtruhet rruga, ka është pak harta elektorale subjektit të cilin drejtoni, sepse ka rrasë shpesherën në dëgjumë qytetarë që si duke ti pa fuqeshëm në atë momente që nuk e ndin vetën me subjektin e juj që jeni, edhe pajtohet edhe me këtë keqe që është e din që s'ka mjë është rruga, apo s'ka mjë marrë sera, apo punë ndryshme, kanalizimi, apo diska tjetër. Po dhe për shkak në kemë projekt budgetin, tash janë definu në rrugë cëllat kanë moshtru për shumë. Vjen një qytetar në zyrën tonë dhe jasë shërej shumë mirë si ku ka mështru rruga, për me deviju ato nuk gudzum në asë drejtëri me deviju. A kanë deviju dhe ime tani? Jo shumë, në ashtë në herë mundet me deviju për shkak që ka rastë që nuk në kanë leju me asfaltu ose me bërë një kanalizim, ato mjetë është dasht me shpenzu në qatë fshatë. Drejtër, qeverisën komunale në këtë rast në Malishev që u hes nismë social-demokrate, e ka një vështërsi, e kemi vrejt që ka një vështërsi për faktin që kuvendi u hitjen nga grupet opozitare. So po është shumica, so po është pengesë për juve si drejtare i urbanizmit ku jini ndër drejtare që ju duhen ndoshta më shumë ti për kroja e asamblezve një miratimin e projekteve të ndryshme në të mjerën e qytetarëve. Në disa raste nuk puna përkrohen. Në disa raste kemi gjetë bashkëpunim me ta për me i përkrahë disa projekte, por më nëvë me gjetë një far balancë, mirë për pak problem, është ta ka herë se dija banë qëllimisht apo jo qëllimisht, mirë për ka herë nuk në përkrahën, si kuvend komunal për nëjë, si ekzekutiv. Ku që ndrajmë këto probleme? Po, se di, thash nuk e di, nështë ta nuk e dija banë qëllimisht apo jo. Sepse njëtën pyti ju këmë barë edhe të njëve, që shpesh herë po shijen do shta animi, me mbojtë dhe me tërpu si forës në kuvend komunal. Nëse është kërkesi mediatë e qytetarit, apo më njëmi bindë i jo të tjeret? Në disa raste po, kemi hasur mirë kuptim edhe me asamblejës, opozitarë, e kanë votu si parcelë për shamëllë për me shpallë zonë të interesit të përgjithshëm, edhe kemi vazhdo me projekte. Në disa raste nuk kemi mujtë, e dini besojim në dini edhe jo. Nuk kemi mundur me gjetë mirë kuptim edhe... Për shembull, kur nuk keni mundur me gjetë mirë kuptim edhe cilat kanë qenë ato projekte të cilat kanë qenë jetike për qytetarën, kanë qenë mirëqena, por që e kanë përfituar të farë qëndrimin
opozitarë, qëndrimin partijak, për... Kemi pas një rast që përmeni vetëm një rast të sala sportit në fshatin Drenas. Na kemi... Na, jo si na, po përshka këtë mesit fshatrit, qendra fshatit dhe shkolla bëremësurit. Kemi kërkuar që aty të ndërtohet sala sportit, mirë po subjektet opozitare kanë kërku që të ndërtohet të sala Visar Krasniqi. Kanë kërku vetëm subjektet opozitare, apo kanë kërku edhe përfaqësues të asaj lagjës Dërnucit? Kanë kërku edhe përfaqësues të lagjës, po. Është pika, na ndodhet me një projekt që i shërben gjithë qytetarëve, për shkak që mesi fshatit është shkolla bëramësore. Ku ka shku me këtë salë sportive, ndërnef, dhe ku keni shku? Ne kemi dërgu si projekt në Ministritë e Kulturës, Rinjës dhe Sportit, nuk e di ku ka shku në procedura. Më thonë, së të mejlet si e kënë vendosë. Jo, së është tonë në procedura. E pikër për këtë, po ngresë që është në drejtarë për faktin që nga njëherë mos pëpsujnë qytetarët, sepse pa marë parës është më mirë më ndërtu në një lagje, edhe ka qenë investim nga Ministria Kulturës që kishin përfitu banuaret e fshatit në këtë rast Drenas, se so me i kretë projekti, ka shku në kur të vitet, që 2 vite, nëse s'ka pa jeshtë. Po, 2008 majtë, në fund 2008 majtë, na kënë dërgu në 2008 majtën, në fakt fillim 2009 majtës projektin në Ministri, mirë po nuk kanë zhvillu procedurët përgurimit e ndë ata. Po presim nëse vazhdojmë procedura edhe besoj që fillon ndërtimi i asaj sallës. Edhe pse është mjaft e madhe, është kohë që është përgatitur për lojra të thyer për çfarë. So po jeni konkret në zbatushmërinë e tyre. A mendoni, zotëri drejtor Vrenezi, që mendoni keni më mbaru këto punë që i keni parë këtë kanë punës për vitin 2020, të cilët janë të lëstune dhe beson që shihëm edhe para vitit 2021, prapë herë aftjera, po së faktin 2021, me ra ofru ju këtë punë që me thonë, kë ka qenë pleoni punës edhe kë do të mbarar me... Thash, për vitin e kalum kemi pasur disa problemen, spore kemi pasur problemen me rrugë, janë dikun para po në 609.000 euro për rrugë, nëse drejtori kur kemi dalë në teren dhe kemi bërë paramasat dhe pra lëgëria ka dalë për gjitha rrugët 2.100.000 euro prafërsisht. Tash për shkak që mos me lëhon është asë një rrugë kemi bërë si projekt 2 vjeqar. Disa rrugë ndërtu vitin e kalun, disa tash kontratat janë lidhët për i vitit kalun do të fillojnë të ndërtojnë me miratim bugjetin në qëndër, si të zëtohen mjetët dhe kemi me pas vështirësi për këtu projektet që janë si vjet rrugë kanalizime dhe tretuar. Për këtu kemi pas ma shumë probleme. Nëse keni me pas vështirësi, atëherë... Përshka këtë mjetët financiarë, jo përshka këtë kushtën të rrë. Zotë Brenezi, so mendën, so përqindje mendën e këti plionit të punës ka me realizu në këtë vitë? Nuk e di, nuk më në shifrë ashtu. Mirë po do të mëndohëm që mbi 90% shkonë. Se thasht kemi në posë vështërsi për shkak borgje që kemi mi trashegu për e vitit kalonë. Borgje të cilat borgje... Janë lidhë kontratët, tash kanë me fillu punët, disa punë janë kry vitin e kalonë, disa kanë me fillu se janë projekte 2 vjeqare. Një element që ndeshtë më bisedu me juve është edhe legalizimi, edhe dinë që Komuna Mreshejve së është zonë shumicën rurale, edhe ka fillu se vëndit funksionet si komunë, edhe kjo shijet edhe pak në qasën e qytetarë tani. So po mëni me e dalë në këtë drejtim, edhe so po mëni me gjithë mirë kuptim të qytetarë të njerëzit të cilët ndërtojnë me hynë në plan të legalizimit të objekteve. Thash edhe i herë, legalizimi si legj është miratu edhe më heret, mirë për përshkak disa probleme me kanë pezullu si legj, tash miratimi në komend është bërë në shtatorit vitit kalon. I kemi, kanë fillu disa kërkesa që janë për legalizim, sidomos në qendër, qendër të Malisheves edhe fshati Kiev, përshkak që është edhe aja si pak si qendër, kanë fillu disa kërkesa për legalizim, po mundohem për shqyrtojmë kërkesat të tyne, ku
po është në rregull për legalizojmë ato ndërtime. Të leje ndërtimore, disa projekte po fillojnë në zezën, si me thamë mirë, po kemi gjithë një bashkëpunim mirë edhe me inspektoriatin, për në njëftojnë edhe për njëftojnë ku po shumë objekte që po fillojnë në pa leje ndërtimore. Po dolin nga njerë, vend nga njerë me polici dhe po ndërprejnë të punime, deri të pajisën me leje ndërtimore. E si procesi legalizimit i kisha meftu gjithë qytetarë që të fillojnë me kërkesat e tyre dhe pajisin me legalizim të objekte. Kjo vlen vetëm për qendrën Malishe? Ja, ja, për gjitha shatë, për gjitha objekte. So pas batohet kjo këllizë në kodëse? Në shatëra nuk pas batohet me të ndrejtën ende, ndërsa në qendrë kanë fillu kërkesat. Është një lehtësim për shkak që objekte që janë ndërtuar para vitit 2004, ato nuk paguajnë taksë komunale. Objekte që janë ndërtuar pas vitit 2004 e kanë objekte të banimit e kanë tarifën e 1 euro, ndërsa objekte biznesore që janë metër katror. Po, metër katror e kanë 2 euro. Metrin katror. So ka shku edhe so po mundim si drejtori me mbuluar edhe këtë fushë sepse është një fushë që me vërtet dën vëmendje dhe kemi caktuar dy zyrtarë të drejtorisë së urbanizmit, një inxhinier dhe një arkitekt. Ato mirën me kërkesat, i shqyrtojnë kërkesat e edhe ndërtime, leje ndërtimore dhe të legalizime. Një zyrtar tjetër e kemi tash, e kemi edhe një punë për parë që na pret hartimi hartës zonale, edhe e kishme në letësu punën pash. Nuk hem në kodër me drejtorit e gjeodezisë? Jo, është harta zonale, në bashkëpunim është komision që ndërlidhë gjitha drejtorit, kemi kërku edhe me monitorim e pasë dhe piku vendit me prunë për frasus atë. Se s'kan drejtë vendimarje, mirë po me ka monitorus, me la ide, me në përkra dhe neve se drejtori. Për shkak që aja e caktan çdo zonë, çfarë ndërtimi ka më bon zonë, a është zonë ndërtimore, a zonë bujqësore, ka të shmeria të objektit gjitha. Edhe shumë në lisa punën si drejtori të urbanizme. Të dhe pësë është ko gjatë fit. Zotri Rënezi, so për korresht e pak edhe për qytetarë. Po shumë në përfshatra, zakonisht, ndërtimet po e bonë në tokat e bukës. Bujqësore. Tokat bujqësore. So është sensibilizu, so është marrë drejtëria urbanizmin këtë drejtim, apo drejtërit për kocët, kuvendet komunal në këtë drejtim. Spoku me vedisu qytetarën që zona banimit mund të jetë në një vend tjetër, ndërsa zona bujqësore me qenë pjesë e kësaj. Është problem. Ne si drejtori nuk mirë me këtë vepër. Me pomenoj me dalë në teren me sensibilizu qytetarët. Mirë po drejtoria e inspektoriatit duhet me dalë në secilin fshat me këshyra ka është i pajisën me leje ndërtimore, a me leju ndërtimin, a mas me leju ndërtimin. Tash e kemi planin zhvillimor i cilën e ka lehtësu pak punën. Planin zhvillimor në vijat trash, a e caktan ku është zonë ndërtimi, ku është zonë bujqësore. Tani, ato e bonë ndrym destinimi nëse është para po në zonë ndërtimore, e bonë ndrym destinimi, nëse jo, e lona tokë bujqësore është e shumë. Spok me qenë ajo pjesa që nëse ndërtohet në një zonë tokës bukës, me pas një të temo që ka po dijone pak ma, dhe kësumë për fotën që pagun pak më shumë, në të koptimin që me mbrojt tokën pjalluar, sepse pozinjet, to ka bëjcuar pozinjet shumë. O, e paguën ata pjesën që i takon drejtërisë bëjtësis për trim destinimin për tokës bëjtësore në tokë ndërtimore. Mirë po thashë i kemi para po zonë ndërtimit. Mirë, nuk janë të zbatu ato në për zonët rurale, po mënaj. Në qëndër mirë, ka fillu mirë në qëndër, përshkak që... Zotë Rëvenezi, a kështë mundër më në tregu 2 ose 3 punkt mira të cilat krenuë e ju si drejtar i drejtërisë e urbanizmit që kanë shku jashtëzakonisht mirë edhe ndihirë rënor, edhe një ose dy punë që nuk kanë shku të mënë ashtu siç keni dëshiruar, edhe shenjë se diçka që s'u keni arrit atë çka keni parë. Normal që na si drejtori krenuëmi për gjithë atë punë, edhe pse në disa projekte nuk është cilësia dëshirueshme edhe siç kërkohet na si drejtori.
kisha në përmend qendra banimit social, banimit social që do sfrehon diku mbi 40 familje. Ndërtimi i urgjencës në oborrin e shkymë fës është një objekt shumë i mirë i cili do ju shërbejë gjithë qytetarët e komunës Malishevës. Ndërtimi i shkollave në përshatra të cilat i përmena më herët, ndërtimi i shumë rrugëve, shumë kanalizimit për shembull tash e kemi ndërtuar kanalizimin Ladras Malishev edhe i lidhë disa fshatra, një është kanalizimi Ploqicë Bubël që i përmena, lidhen shumë fshatra edhe këto. Shpresoj që cilat janë punët të cilat sonja keni dalë në krye sepse gjatë një mandatit edhe gjatë një vitit del diçka që se mendon që mendoni jeni treguaj pafuqishëm në drejtim. Nuk është që mendoj që jemi treguaj pafuqishëm në drejtim, mirë po për punë që s'na ka kënaqë si drejtori komplet është që të pengesat ose po listë shtrirë në qytetin e Malishevës, cilat nuk është kry asnjë pagesë për to, se s'na ka pëlqyer si punë dhe nuk është bërë pranimi teknik për to. Nëse e them në mënyrë ironike, e keni bënë një projekt bukur të mirë me pengesën në rrugët e shtetit të cilët të Malishevës të cilët kanë plasuar qytetarët atë natë që i keni vendosë edhe ka qenë diçka. Kanë posë drejtë edhe për ta nuk e kemi pagu asnjë cent për ato edhe nuk kanë pranim teknik. Çka të ndodhë me to, shpesher bile njëri nga asemblistit nga tha që po pohonën mini bazenit vugle, po gjatë atje. I kemi hofë kanalet rrëth rrugës për me depërtu ujë, mirë po nuk e ti do të këshyrem, do të bisedojme me kryetarën, do të vendosim i hek ato, do të shka do të bëhen me to. Se të Venezi, keni qenë qytetet tjera, edhe kemi po që kanë dalë për ngese, për kanë qenë pak një virit ndryshe, nërson Malishev, erdh puna që mu bo edhe në parjetës sociale dhe shumë mediale. Shumë akuzë ka posë, dhe të shë dhe jërë kanë posë drejtë të. Zëtë Venezi, nëse s'keni di shka për fond, ju falendrojmë që gjithë ku të jeni në emisionin për punë. A dyrë të televizionit Malishevë do t'jen të hapër për shdo punë, shdo projekt, edhe shdo iniciativit të mirë që keni me plasu para opinionit. Po ashtu televizionit Malishevë do t'jet edhe për ata të cilët mbi këshyren kujdesin për mos punën edhe ju. Faleminderit shumë. Faleminderit, ju përgëzoj edhe herë për emisionin. Faleminderit. Besë suksese. Shikues të nderuar, ishëm po flet me një orë me drejtorin e drejtorisë së urbanizmit të Kamranezit, të cilët bisedojnë për projektet, punën, angazhimit, vështërsitë të cilat po ka kjo drejtori. Mirë mbi të shihur në emisionin e radhës. Natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit.